Ambasada e Kosovës në Londër është mobilizuar pasulmeve terroriste që ndodhën në kryë qytetin Britanik. Ambasadori i Kosovës në Britani të madhe Lirim Grejqevci tha se ende nuk ka informacione nëse një Kosovar mund të ketë qenë viktime këtyre sulmeve. Ambasada e Kosovës në Londër vuri në dispozicion numrin në emergent, plus 4479-61064-763. Presidenti i Kosovës Hashim Thaci ka ngushluar familjarit e viktimave pasunmeve të mbramshme në Londër. Një solmë të në Londër, lutje tona janë familjet e viktimave. Bretëria e bashkuar është një shtyl fundamentale e liris njërzore, prandaj është një cak i terroristëve të olet që njërzorë. Edhe Ministri i Punove të Jashtme, Enver Hoxha, i ka donuan gjarjet e mbrëmshme në Londër duke shprehur piklimin e thellë. Thellësisht i pikluar nga ngjarjet e të, të mërshme në Londër, ngushëllime meqve dhe familjeve të viktimave, Kosova qëndron pranë popullit dhe qeverisë britanike. Në sulmin e mbrëmshëm në Londër janë vrarë 7 persona dhe 48 janë plagosur. Kur një furgon i bardh shkeli këmpësor ndërsa drituesit e furgonit sulmuan me thika kalimtarët përfshirë dhe zyrtarë policorë.